kemi njërisi. Do të kemi një format të ri këtu në Porto Channel, është fjala për Porto Leader. Do të jenë nxënës të shkollave të mesme, të cilët paraqesin alternativat, ambicjet, gjithçka, energjinë për një politikë të re. Presim në skenë liderët e rinj. Hapësirën për të vetë prezentuar, sepse besoj që këtë dini ta bëni shumë mirë. Faleminderit, jam Klajdi, nxënës në vit të tretë, kam një dashnore në vit të dytë. Unë e kam për herë të parë, vi këtu në Porto Leader si ministri i ardhshëm i ekonomisë djathas. Po, ju lutem, zonjush. Merita qa për e mire, unë jam Rovena dhe jam në vit të dytë. Edhe kam një dashnor në vit të tretë. Ai nuk e di që unë nuk e kam për herë të parë. Dhe sot vi si ministja e ardhshme e integrimit gjithas. Unë jam... Unë jam Brian, jam në vit të katërt, kam betur 4 herë në vit të tretë. Në vit të parë më ndodhi një fatkeqësi, pata një konfrontim fizik me rojen e shkollës, e gjueta me tullë dhe më vonë mora vesh që ishte drejtori. Vi këtu si ministër i ardhshëm i arsimit, djathas. Pra, është prezantuar paneli i djathtë, kalojmë në panelin e majtë. Zonjush, ju lutem. Përshëndetje, unë jam shoqja Nela Majtas, vi me parullën e jani me mua se unë jam me hapur. Unë flasë shkëllqyshëm excellent English, jam zënë se shkëllqyërë në shkollën time, edhe kam dhe shumë dëshirë të përshëndes drejtoreshën e shkollët, që është dhe mamaja ime. E përshëndesim edhe ne. Edhe, i thim, të përshëndes shumë, të duar shumë drejtoreshën ma. Jam shoqja Mimoza, shkurt më thrasin... Mimi. Okej, okej, jo, jo, Moza, okej? Nuk duat të them qëfar viti jam, se më kuptoni moshën, okej? Por them vetëm kaqë. Unë jam si Lule Mimoza, okej? Dukesh, dukesh. Sa po qenë, më këpusin të gjithë, okej? Okej, por edhe unë këpusa ma, okej? Viktu si Ministra Mjedisit, okej? Majtas! Okej. Dhe jemi me të fundit në panelin e majtë. Jam shoku Lini. Kam qenë dikur zoti Lini, por tashmë jam prap shoku Lini. Jam në vit të dytë të shkollës së mesme, pavarësisht se niveli im intelektual kalon vitin e dytë të universitetit privat. Dhe vi këtu si ministër i ardhshëm i brendshëm, Majtas. Faleminderit. Pra, siç e shikoni, kjo mund të ishte qeveria juaj e ardhshme. Ju lutem, dua nga ju të më thoni, çfarë do të bëni ju ndryshe nga këta politikanë aktual? Ne, kur të vim në pushtet, sigurisht që do të sjellim një formë të re të qeverisje. Ne do të sjellim vizion të ri. Pasi, pasi. Ne do të mendojmë për Shqipërinë. Ne do të sjellim ura të reja komunikimi. Ne kemi respekt për opozitën. Me gjithë se këta janë legenda, edhe legenda do të ngjenden gjithmonë. Është shumë e të mërshme të dëgjosh të flasësh një legend si puna jote, një hajdut si puna jote. Po, sepse ti jo më larkë se dje më rezotori ndëruar djathas, e të mërshme. Atër, ti jo më larkë se dje i vodhe cigaret shoku të bankës tënde, more hajdut, o hajdut. Kurse ne, ne jemi e ardhja, ne jemi për te i të majtës dhe të djathas, ne jemi, ne do të shkojmë. Jo të sëmës do të shkoni, more veshti. Ka bërë e mirë, se nuk ma lejon dhe edukata që të flasë, ka që banalisht, po të tregon babi im të ja. Okej, okej, kush me? Babi im. Moj zonjë, plaku jote, a i ja tregon vetëm zyshës o fiskulturës, okej? Okej, se s'ka që ta tregon neve, okej? Po, shumë mirë, po ti që ishe ajo që të këputnin ty, ty, Mimoza ti, ti e pëmë thyme komplet, mi e ke pa në jërë vetën si e... Okej, okej.
ti e mbaruar, me ti e mbaruar. Okay. Po ti u merr të dashurit të tjerëve në Facebook mi. Okej. Okay. Shoqë të tua mi. Fole ti, fole ti. Ti që në Facebook ke pseudonimin Bundra. Ha? Ti. Shoku Lini nga Ulqini, Bundra jam, dakord, Bundra, po ty ta mora atë dashnorën e shëmtuarun, kupton? E të mërshme, ne të ignorojmë dhe nuk të flasin fare. Atëra, unë mendoj se duhet i kërkojmë falje Bundrës që i thamë Bundër. Faleminderit, shumë faleminderit Bundër. Mbyllë ti se ta bëj fytyrën të zezë si këpuca. Okay, ju jeni si lideri juaj. Zhvizuni, zhvizuni këpuca. Ti t'ja fjallën. Ata e di unë majzonj. Okay. Spektakli është i imi. Okej. Okay. Ju lutem, mos kalojmë në fyerje personale, të shpalosim si qytetarë të ndenjë idet tona, si ministra të ardhshëm, dhe me qëra fjala tek ministret, ndjekim se çka për të na thënë ministre jonë e integrimit për integrimin e Shqipërisë në BE. Kjo po kjo. Barove ti, Jonida, të vazhdoj unë. Barova. Sa bërë mirë. Neve do të futemi në BE 2 muaj pasi unë të jem në krye të ministrisë. BE-ja është e ardhmja jonë. Dhe, këta sikur be të bëjnë tërë ditë, neve do të hymë në be. Mire të. Bole, bole. Bole, bole. Bole pëllite si loptje. Po i ke vrit vetën me atë surat që ke. Po ti mi Rovena, kur t'kishe shoku im dashu, rrinë të gjithë ditën në dras me ashar se nuk qiftë të do të suratin. Ta bërë një. Lini nga Ulqini, Rojës nuk ju morë vesh kurse nga i erdi. Ty e disa shpejt do të merret vesh? Do ta bëj unë me unë. Po si po si. Unë me unë. Po si po si. Po si po si. Ja, dëgjojni së fletë të shapur o rekë se mos dreke gojnë e madhe. Foli kjo që rana po. E grive të në brek me para shkollës. Po për shumë një të shumë. Vjetë brek për të bjerë cigaret hapura. Po më pasi kom minu dhe bluzën dhe pemër me se ma bërë me rakë fare. Po ti e po të rëbëndisë më të tri. Juve, ju njohin të gjithë se ku shjeni. Po ju, kur ju dham dy cigare asash, nuk bërek shtu. E pive, e veqeshje si debile. Po, punë e male. Ju jeni lavirja e koridoreve të shkollës. Kjo e ti. Jo, të rikëtu. Po kjo është e të mërshme. Nuk prishët spektaklin. E të mërshme. Ndalë, stop. Zonja Mimi. Vendimi më i ri i Porto Channel, stop politikanëve të vjetër dhe të rinj këtu, në Porto Channel. Nuk ka më politikanë, stop politikanëve. Ne kur kishim këta, ne si politikanë. Stop! Përjasa! Si stop?